pandemia, koronavirus, gjithve na ka bëa me kuptu edhe me mendu pak më ndryshe jetën. Edhe kur është puna të mendojmë për të krejtë kësaj, çfarë do të ketë, që të gjithë kemi mendime të ndryshme, dilema të ndryshme. Dhe nisur nga kjo, në kuadër të projektit Eco Schools Networks, është realizuar një garë me më shumë se 33 shkolla nga gjithë Kosova, me mbi 100 punime. Rreth asaj se si nxënësit e shohin të themi tokën dhe të ardhmen pas pandemisë. Dhe ajo që na ka befasuar të gjithëve në këtë garë të madhe në nivel kombëtar, pra është fakti që ka dalë fituese shkolla e mes me ult Zena Lajdini, e cila gjendet në komunën e Drenasit, një shkollë relativisht e vogël në kuptimin e numrit të nxënësve, jo ndoshta edhe të objektit, dhe realisht na gëzon një fakt i tillë, duke qenë se edhe në shkolla të tilla ka angazhim të madh të mësimdhënësve, të drejtorisë, por edhe nxënësve, që pse jo, edhe në kohë pandemie, në ditë të vështira, ku se cili prej nesh kemi menduar gjëra nga më të frikshmet, me arrit me realizu diçka e cila na dërgon për te i kësaj që jemi duke jetuar. Dhe nisur nga kjo, nga fakti që kjo shkollë është pallur fituese, ne kemi vendosur që pikrisht në pjesën e dytë të këtij takimi ton të flasim për këtë garë. Dhe në studio kam kënaqësinë që me mua kam drejtoreshën e shkollës, zonjën Lindihana Çori. Faleminderit shumë Lindihana që e sot këtu me ne. Dhe e kemi Elviona Isogun, e cila është nxënësja që ka punuar punimin që ka zënë vendin e parë në këtë garë. Elviona, faleminderit që e këtu. Faleminderit për ftesën. Atëherë, Lindihana, punimet të nxënësve të Elbionës, por edhe të Erona Mulaj, mos harroj me përmend, janë vlerësuesi më të mirat që në këtë mënyrë e kanë rënditë edhe shkollën Zena Lajdini të parë në mesin e më shumë se 33 shkollave. Tregove pak këzë më herët që ke marrë një email pak ditë para se të përmbyllë i kretë kjo pjesë e aplikimit të garës e konkursit, dhe realisht nxënësit kanë pas shumë pak kohë që të fokusohen edhe në nxjerrin më të mirën e tyre. Prisje një rezultat të tillë? Atëherë, edhe ona ka qenë kënaqësi kur e kemi marrë emailën, edhe personi i parë cilin e kam kontaktu me diskutu rreth organizimit është kryesisht mësimdhënësi i klubit Gjelbërt, për arsye se shkolla në vitin 2018 ka formu klubin e Gjelbërt në bazë të informacionave që i ka marrë nga shkolla, se unë ka marrë kosin pak më vonë. Pas ky grup ka rreth 20 nxënës aktiv cilë të punojme, e me pas shpërndohen detyrat të klasë, përfshin nxënës prej klasës së parë deri te klasa e 9. Kryesisht më aktiv janë nxënësit e ciklit lart nga klasa e 6 deri te klasa e 9. Kur e kam marr emailën, jam di mirë edhe komendu që duke e parë punimet e Elbionës, Teronës, po edhe të vajzave tjera siç është Ermira e Dona, janë një grup i vajzave që punojnë shumë, sidomos në fushën e artit. Edhe komendu se çka kanë me paratit vajzat, atëherë i kom kontaktu për mes mësimdhënësit që është përgjegjës për tu, Susit Kastriot, edhe kemi diskutu. Punimi i partë me cilin jemi prezentu si shkollë ka qenë punimi i Erona Mulaj. Po gjia, përbesoj dhe nga mundësaj që të kemi edhe punimet e nëzënëseve? Është një punim i Eronës, Erona është nëzënëse e klasës 7, ka paratit gjithat idejt e saj. Pas punimit të Eronës kemi pas mundësin që të paracitëm me tri punime, atëherë e kom përgjithë së bashku gjdo erë me mësusin e artin po edhe me mësim dhënës të tjerë, si grupe kemi përgjithë edhe punimin e Elbionës edhe e kemi dërgu. Nuk e kam pritë që punimi e Elbionës të e pa se gjitha shkollat e Kosovës kanë qenë pjesë marse edhe mesin e ty në 33 shkollat që shkolla jo në delfituse, mirë po kam besu gjdo erë të puna e Elbionës edhe të puna e mësimdhënësve, që ka i falenderoj se kanë bëtë pa mundshmen. Elbiona ka punu vetëm një ditë në punim, kur jem shku edhe kom pa në mesin e gjithë atelej se shkolla, e këzone, kemi edhe atelej në shkollë, me gjithë në gjyrat, me ju kishë përvish punës të shmirë, Elbiona ko me dalë, dikun garë e dyta ose treta, po nuk e kam prit që e para, kështu që jam shumë e knaqëne, edhe ndihna krenare që kemi vajzat talentune edhe që ja dalin banë. Elbiona, drejtoresha përna e përmenë që veç një ditë ke pasku, e kishet vështirë të pari me u fokusu të kideja, të ka jo qysheshe Elbiona tokën, qysheshe Elbiona botën bas krejtë saj pandemije. Sa ka qenë e vështirë për ty së pari me kriju si ide e më pas edhe me hudhë në letën, në kuptimi që me punu të amajnë vizatimet?
Jo, mu ma e vështirë më ka ardhë për me paraqit në letër, sepse ideja më ka ardhë me njëherë dhe... Ideja veç e ke pasë? Po, e kom pasë idejnë mendje. Në fillim drejtoresha kur më tha që mund është me marrë pjesë në garë, me njëherë e kom pasë në mendje ato që ka me kriju, po kom pasë frikë se nuk kom më ndalë koha për me paraqit, se paraqitja e një punimit me ngjyra është pak e vështirë me u realizu për një ditë, sidomos ai punim që e kom paraqit unë, sepse kërkon shumë përkushtim edhe përzirja ngjyrave dhe gjithçka tjetër është shumë merr kohë derisa të realizohet, po fatmirësisht kom punu pa ndërprerje dhe ja kom arrit me nxjerr atë punim. Por shikuesit tan, punimi për cilin po flasim, në mesin atyre që ju do të sheni në pamje, është një punim në cilën shohim fabrikën e Feronikelit, shohim fëmijët, një farë ndërthurje goxha interesante, po na e shpjegon pak? Po, e kom paraqit me një piktur, e kom paraqit anën pjesën, do më thonë, kohën kur ka qenë pa pandemi, edhe kohën kur është shfaq pandemia. Pjesën kur nuk ka qenë pandemia, e kom shfaq që ambienti ka qenë një ndotën, njerëzit ka ndalë, ka qenë, ka posë mbeturina për rreth, po nënën tjetër e kom paraqit edhe kohën kur është shfaq pandemia, ku njerëzit janë mbyllë në për shtëpi, edhe tash ambienti ka qenë më i pastër. Apo i bje që ja ka po hajrin të u ka pak kësaj pandemia, po, se kemi dalë ma pak e kemi bu ma shumë beturina. Po, pandemia i ka anë të vejta negative, po e ka edhe këtë pjesë, dhe më thonë, anën pozitive, që tu ka, dhe më thonë, ambienti është, ka bënë ndryshim shumë të madhë. Ka pushu pak për njerëzë. Edhe ka bënë ndryshim shumë të madhë, se është pastru shumë, që njerëzët kanë qenë mbyllur edhe ambienti tash është më i pastër. Shumë mirë. Lidiana, të flasim pak, unë e thash jo më ka që jeni një shkollë e vogël për nga numri në zënëse në një fshatë të Drenasit. Sa janë të rëndësishme gara të tila për shkollën, për në zënësit, në kuptimin që të dalin për te rrethit të tyre dhe të njën me të tjerë, të kryojnë eksperienca të reja, të zhvillohet ky sensi i garës, i dëshirës për të triumfuar në nivel kashtë madhë, në nivel të amandë komptarë, kuptimin që 33 shkolla të marrin pjesë dhe ju të dilni fituese, mu më shdu kur gogja gjë e madhe. 33 shkolla me mbi 100 punime. E donë asgjë nuk është e pamëndshme. Thjesht të dohet me pas vullnet edhe me ecë për para. Ne si shkollë e numrojmë dikun rreth 270 nxënësa të i përfshi levizjet që i kemi pas dhe gjatë vitit. Mirë po, kur e shoh punën e nxënësa, edhe punën e mësimdhënësve që bëjnë me ta, në bëjnë që edhe neve të punojmë më shumë, duke imi ju kryu kushte, sa më të mira në zënësve, që në zënës tunë të dalin. I falinderoj edhe Gren Art Center, cilët kanë organizu garen, edhe përveç pëlqimeve që i kanë marë punimet në Facebook, ka qenë edhe një komision i cili ka vlerësu edhe i përgësoj për vlerësimin e drejt. Ka pas shumë punimet mira gjitha shkollav, kanë qenë ju vetëm shkolla ju nga Drenasi, po ka qenë edhe shkolla Zeneli Hajdini që është fituse, po ka qenë edhe shkolla Halil Bajraktari në Drenas, që ka qenë pjesëmarrëse edhe punimet të tyre janë shumë të mira, së bashku me punimet tjera, po vajzat tonat tham që ja kanë dalë në banë kriterë. Edhe nga kanë bo mundi shumë krenarë. Elbiona, drejtoresha po më të regonë, do shta dy herë e përmendi faktin, që jeni një grup i vajzave, që keni një kabinet, keni një azeleme, një fjallë kushtet i keni, gozat mira ndonë se në një shkollë ju shumë të madhe, me një numër ju shumë të madhe në zënëzve. Sa ju kanë t'i mu krejt kjo që me pas më të letë me i realizu ato planet, ato idejt e juaja? Ne kemi kabinetin, edhe kabinetin andihman shumë, se ato i kemi mjetet, edhe punoj ma shlirë, endim veten si kur jemi në botën e artit. Ato i kemi gjitha mjetet edhe neve thjesht tash në kërkuat vetëm pun, edhe me kryu sa ma shumë idej originale tonat, me kryu punime vetë ne me idej tonat. Tregojmë pandemija, fakti që është dash me mbajt mask, me qëndru larkë shoqeve, që ka qenë mos shumë t'i sfiduse për t'u ndoshta mos me përqafu e donën e ronën nëse ishrin emrat e vajzave të tjera, qëfar ishte mos sfiduse për t'u, për shoqe t'ua, për shokët t'u në këtë
kohë kur u rikthyet vënë në mësim, kishte raste kur duhej të ndërprej. Me një fjalë, ka qenë një vit shumë i vështirë edhe për nxënësit. Po, ka qenë një sfidë shumë e madhe, po gjithsesi ne ja kemi dalë mban, do më thonë edhe nuk e kemi ndërprej asnjëherë mësimin që kur kemi fillu. Kemi fillu pak më vonë, nuk jemi në kushtet e njëjta si më parë, duhet kalojmë disa rutina çdo ditë që të fillojmë procesin mësimor, si matja e temperaturës, më pas dezinfektimi i duarve. Janë disa elemente që na bojnë mundi pak ma ndryshe, sidomos ajo që nuk jemi bashkë me shokët dhe shoqet e tjerë, do më thonë jemi, kemi të punoj me ndy ndryme, edhe kjo na ka bo pak ma mundi pak ma ndryshe, po gjithsesi kjo ndarja e klasës për mendimin tam është ma efektshme marja e informacioneve për neve nxënësve. Ja, keni po hajrin e një farë punë. Lindiana, ju më këti bëra këtë pytje Elbionën, sepse konsideroj njësoj si kurse gjitha shkolla tjera në Kosovë, edhe shkolla juaj ka pasur sfida. E tha dhe Elbiona, mbajtja temperaturës, mbajtja maskës, ajo përpjekja që nxënësit i mbanin distancën ndërmjet veti, edhe kur janë jashtë institucionit shkollor. Me një fjalë, sfidat kanë qenë të mdhaja, po besoj. Ka qenë shumë sfid, fillimi i vitit, kemi përjetu diçka që me parë nuk kemi pas, këtë e marëm një shembul në bazu. Si shkollë, me fillim duke falenderu drejtorinë komunale për arsim drenas, kemi bat gjitha pregaditjet, të fillu prej furnizimit me dizinfektus, me mask, me gjitha, po kemi pas edhe donacione për shkollën. Aja në ka bat që nashta na të punojmë ma shumë, duke e pas për krajën e dëgase dhe të i cimtutje. Shkolla jonë ka punu me një ndrim, ta shpunojmë në me dy ndrime. I kemi da klasë, përshka këtë numërit matë matë në zanësve në për klasë, gjdo erë duke mbajtë distancë, e di që është shumë sfiduse për mësim dhënësit. Mirë po, ju e mi mundu, mi u përshtatë kushtet dhe rëthana në cilat jemi, edhe po besoj që ja kemi dalë mirë mbanë, pasi kemi përfundu periodën e parë, këti viti shkollor, për pashku do të thëtë në mësim online, kemi qëndru ato, vlenë mi falinderu mësim dhanës, stafin, po edhe prindë që kanë qenë një pashku punus për këtë periud. Më tregove një fakt shumë të rëndësishëm që përkundër faktit që jemi në kohë pandemije dhe qështjet financiare, shumë probleme tjera, jam duke shumë më të mëdha se vitit kaluara, shkolla ka pasur edhe furnizime me kabinet nga ana e komunës, dhe si zgaboj. Krejt këto, po besoj që ju kanë lehtësu punën, sa do pak. Së bashku me drejtorinë komunale, gjitha shkollat janë pajisne, po flasë për komunën e Drenasit, me mjetet për dizinfektim, mjetet higjenike, qka do që ju duhet, po është e veçantë që ky vit i pandemis ka qenë mjaft i suksesshëm, përshka këse ne si shkollë jemi pajisë me kabinetin fizik, kimi dhe biologi, që është një diçka e ashtë zakonshme, ku nxënësat tonë kanë mundësi që t'i shojnë gjanat reale, ju vetëm të mësojnë teorinë, po ato edhe t'i praktikojnë, përveç kësaj jemi pajisë edhe me kabinetin e teknologjisë, po besoj që gjitha erë po e bëjmë matë miren për nxënësit dhe krejt kjo të ju falinderu komunës e Drenasit dhe drejtorisë komunale. Ju vetëm për shkollat tona, do të thotë, po flasë edhe për shkollat tjera cilat kanë vazhdu. Po thaj që është një investim shumë i mençur dhe shumë i nevojshëm, dëshmije për këtë mësë mirë është kyqmim dhe vetë Elbiona që sa dhe kemi në emision. Po me ikin minutat, po Elbiona të regom qëfar me ndonë të bëhësh në tarmë, qëka është e vetën Elbiona, duke që je shumë e japur në bas tërtis, tokës, natyres, ajrit, ndoshta një ambientaliste? Jo, jam në mes të dy profesioneve, arkitekte edhe avokate, po ma shumë anoj ka arkitektja. Që të dy anot mirë tokës më të shfrytëzoj. Më shumë nga arkitektja. Po, anoj ma shumë nga arkitektja, se besoj që ka lidhje pak edhe me artin. Pa tjetër. Edhe mendoj së është një profesion ku mëj me shkëlqyjate. Edhe mundesh me u kujdes më shumë për tokën. Kuptimin që me ju i krej këtune betonizimeve që pëndodhen gjithande i Kosovës. Lindiana, garat të tjera ju presin, unë po besoj shumë që do të vazhdoni që bashkë me nxënësit, me arsimtarët, me krejt ekipin që geni në shkollë,
të vazhdoni të jeni pjesë e garave të tilla, të cilat mbi gjitha janë shumë të rëndësishme për të prezantuar në mënyrë më të mirë të mundshme punën tuaj, por pse jo, për të krijuar ura të reja lidhje mes nxënësve të shkollës tuaj me shkolla të tjera. Po, patjetër, jo vetëm garën e artit, po në edhe në gjitha fushat të tjera kemi nxënës mjaft talentuar që mujin me arrit shumë suksese, po edhe në art pse jo, tu i pa punimet edhe muralet të cilat i kanë punuar për mur të shkollës, po besoj që nxënësat kanë arritur vetë suksesin. Do shtanë një tarmë do t'i shohim edhe ne, pse jo, mund të vinim. Po patjetër, jeni të mirë të ardhur kurdo që. Faleminderit shumë që të dyjave që ishit sot me ne, ju dëshiroj shumë suksese. Elbionës në punën e saj për të vazhduar me mësue dhe me realizuar ndrën e saj, e Lindianës me projektet që ka për shkollën. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.